Dje që grave shtatë zënë, u përforcohet shumë kjo shisa e nuhatjes, por ajo që nuk kuptoj është se si ka mundësi që dua, edhe pse shtatë zënë, nuk pa nuhat fare se kush është ky kasëmi dhe se çfarë po luhet nën hundët e saj. Vjen tani Kapo Kaplani dhe dua! Doktor, po shkatrojem. Si? Po të se mëse 7 zanë, bëhen gratë, ka i zevzit qka. Ure, po nuk kam parë, më. Sa pi qajtë në zetë? Do me apisht një gotuj të ftoqë? I bëj një supë të në zetë? Sigur të kisha dhe një akullor kë? Ure, po që mendem? Mba e mendë, më do me kërkoj qumë është dalë në dyshën do një ditë, më. Ta di, a kështu nuk isha martuar fare, më. U që menda, po të dhe, më që menda. Shpirti Lali, qërke? Unë e di shumë mirë pëse ti nuk e mërë gjinekologun, sepse ti je gjeloz. Që ne me unë gjeloz, ta që bëje shpet për gjinekologok që kaj. Pëse, mërë, pësë jam shpet që kësës jam barë. Jam rënduar, jam shëndashur, jam bërësi lop. Dole, të u qik, ti me shumë ke kuri se barkë, mëj. Shari e shëndoshur ti me, fëmija 100 grama, koma ti me zoa, jam shëndoshur. Ne 100 grama i mbajmë në gjepë për ditë edhe s'na rëndoni që. Urdra? Nuk e kuptava? Stilo lapsa, lapsa për arkitekturën. Po si, po si, qëfar halli ka mund, qëfar halli ke ti, nuk e kuptava, ti nuk më kuptava pare mua, se se dje mund. Qëka se si është bërë shpia? Shpia është bërë pisë. Edhe nuk e shikoj dot këto shpinë kështu. Më përsijet, nuk e ti, po më bjetë e fikë. Shpirti Lali të mbalë, nuk e shasë gjë. Më përzijet, më përzijet. Më përzijet? Pa kujt, lutë. Uj, jasë të marë. Uj, uj! Po jamë të të marë i mujë, ku vajta më gjëbet. Jo, lere, uj, nuk e dua fare, uj. Merë shesën se e pasroj bërë shtopi në regu. Të marë unë shesën? Pa, pa. Unë marë njëri në telefon të ashi. Unë më mirë ndroj tërë parketin se të marë unë shesën, moj. Qarë tu aki? Ore, si e në këshu ju meshkët qiptarë, nuk e kupton një femrat fare, nuk buan një fare se si buan një femrat. Me refshesën se pastroj veçpin, se nuk e shikoj dot në këtë qëndje, po them. Teçke në seçke shna gjeti, kemi grene si ka plumba dhe kemi vajtu në restorant të plagosur, pasaj në spital, kër në është baruar gjaku, kjo për kaqke. Them me shna gjeti, e vetëmi njeri që si them do t'i jo, me shkatrovi. Që për njërë? Që një kapo, sa që shpit kapo? Më falë, urdra? Kapo! Mësë bëja shtu, zë pëmë përsijet. Si dhe që kapo, më pëthemoj? Që kapo, më së dri? Nuk e kapo këtu, i kërë nga bi me së tani. Ku shë timoj, ku shë timoj? Unë jam dua edhe jam gluaja e kasemit në regu. Në falë! Obra, po përsi jetë. Që ka lejë, kapu me kapu, ku është kapu, di unë? Që ka të kapu? Që është kë njëri? O, ka se më zemër. Ka ardhë një pa njohër. Një pa njohër. Po kapu! Po kapu! Kapu me kumë me fësitë, ku përshkohë kja pasë. Nuk e një asë e i. Kasemi këtu. Kus kasemi? Kasemi sa teme. Jam kasemi. Në falë. Jam kasemi, po të them. Kasemi? O kaso! O kaso! Pesë të përin fotët e qënë qënë dhe pritë që... Kaso! Me kovë dhe me fshes! Të përin fotë... Na përjeti, përjeti, përjeti! Përjeti, bjerë më të përjeti! Jagu im, përse ardhe, përse ardhe po të temë? Që përse ardhe? Përse ardhe, mon, përse ardhe? Përdo, ne këtë poshë, përdo, 5 njërë se kam poshë njërë. Qarë 5 njërë, mon, e kam grua po të temë, e kam në shtanzane po të temë. Qa ma? E, kam grua po të temë. Qa thot e? Ja, kasemi. Kasemi me grua. Kasemi të bëhem papa. E, të bëhem papa. Kasemi. Unë të bëhem mama. Në besh, në besh, mama të besh, në besh. Në besh, mama.
kafirit! O kafo, kafo ti ju! Zëmar! Qarë? Më falë, e njëhti këtë zëtërin, kush është kë? Njëheni jo? Qarë thuame, ku njëhemi neve? Njëhemi neve? Si? Kasemi këtu! E kur ani këtu? Gëzojmë! Dua, guroj! Më të poja shtu të lutë! Pa i ka se do nga bësh fëmijen me reumatizëm e atë bështime, pa i... Zëmar! Zemar! Qarme, ku njemi neve me, po shqiptarët dy gjera kanë, po panë me njeri tjetin, o vriten, o ben shokë. O vramë neve, jo, u ben shokë. Po, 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 po. Dakar, bërë, është torp t'ja për shburit o huaj, leckën, të pastroj shtëpinë, në falis, utri. Se mëse ka prejtë të pare, kripatis. Në ti telefon! Më falis, utri. Me së merë një. Unë! Lekësu, vërdalë, se kam tëllë nga burgu. Burgu? Kasem? Hamburgu, Hamburgu! Ka mak nga Hamburgu! Ne, o kani nga këtore, ta koma cik! Nga Hamburgu, nga Hamburgu, Hamburgu, kam qenë Hamburgu, kam qenë! Në regull, po këshu profesion, qëfar bëni një jetë? Gjej një gënjishtër, futja... Unë jam e doktor! Doktor je ti me këta fityre, ty së të fusin as ke morgu, doktor! Ti trejmë të ndekurit! Kam qenë palesër e laj, shem palesër! Zëmar! Doktor! Zëmar! Doktor, gëzojmë! Doktor! Doktor, sa mirë, doktor! Doktor, më fani, a njëni në një ginekolog se kam nevoj pa tjetër për të bëri vizitë? Ja, kështu jam, mështë jam qështë e ti, kështu jam! Ginekolog? Ua, qëfar fati, zot falem derit! Zot falem derit, të lutem, hajde më vizito pak, doktor! Qarpe! Qarpe po të them! Që pasë, lo? Qarpe po të them që ta thama për shtymën! Qarë cimento që ishe panarë, ka që pasë? Qarë doktor, mo, që ne i ginekologo këti, mo? Po të tje gjepist, mo? Po të tje gjepist, mo? Po të të thosha, të kam i të vizitoj pa tjetër! Ka të vizitoj, në? Doktor, të lutan! Ja, një sekundë, po me pazari, një sekundë! Po të kumtoj! Po të kumtoj që e ka, po pasaj! E qarë duhet bash? Po të ta vizitoj! Ku? Ku? Atë e ku vizitoj? Në kokë! Se nuk i ten që jam, doktor, kocë ka shma plerë, më që... Kasem, qëfar mu boni? Ja, ja, ja! Ja, sa të pjem në pazar, se pas ka të shumë në lakë! Pa tjetu, të... Vizitoj, po doj vizitoj shme indjetro, më brapsh, shpejt, shpejt! Prije, djathas, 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 ec, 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 ec! Ndalo, freno e kuran, doktor e kurani, mund të vazhdojni. Qëfar jeni duke bërë kështo? Do të apër vizitën mrapsh! Mrapsh? Po qërë përnë me të engër të mortja, po... Po që punë këti me që këte është mbrapsh, mo? Po doktori? Po që doktor të dhe beje vizitë mbrapsh, o ti mbrapsh? Që janë ta nga vjena, mo? Po ta nga vjena për njën mbrapsh, s'pas kam parë, mo? I me urta ti... Do të bëjme... O që u filo? Do të bëjme... Do bëjmë një vizitë me wireless, me wireless! Bravo, doktore Kurani, me përqenj! Ta shi, do më të gjosh mua? Po? M E se mos shikon me pasqyra, se për kohë këtive... Jo, ma, jo, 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 jo... Mbushu me frem dhe një! Dile fremen! Bravo, dua! Mbushu dhe ti! Uno! Dile fremen! Mbushu dhe me frem! Mosem, mosem zirë! Dile ti! Ti mosem zirë! Mosem zirë! O, doktor, doktor, më falë, a mund t'a bëjmë, a di nga dhoma vizinën se jemi më qëtë, të lukëtëm. Po, i ke më di, po. Po. Kusë dhomë do veshë? Më falë, ku do veshë? Më falë një sekundë, doktore Kurani, mund të nga falë një sekundë? Po, pa tjetër, pa tjetër. O, se marë. O, ku do e fusëshme, në cila dhomë me? Që do thomë pasaj, gruaj e kasemit, nuk e ka fshirë shpinë, shpja është rëmuj, ku do e fusëshme? Vazhdo vizitët. Ta si? E di, unë e di, se ti paluqja ime ke turp të më prandaj. Paluqje? O, ka se paluqja? Sa të lindë fëmijën se të tregu, ju në ka se imi ty. Ku po shkonë kjo botë? Nuk e di asë firi. Të këthejmë i punës, të këthejmë i punës! Ka se paluqa, më falë! Mund të themë që bebi është shumë mirë! Të falemderi, doktor! Të lumë të goja pa pështymë! Edhe mamaja bebi të shumë mirë! Falemderi, doktor! Vetëm babaj, bebi të ka problem! Qëfar? Qëfar problem ka mund? Që është pak paluqa, për jo, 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 nuk qëhet kjo, jo! Të më sënë, ti du t'i zasësht gruas me dashuri, do t'i zasësht do dit me fjallë të mira, dhe t'i kemë parasysht të tëra, dhe t'i momenti lindjes, do t'i cilësht me shumë
Dashuri me gruan tënde. Arë, dëgjoje, dëgjoje doktorin se flet fjalë me vënda. Faleminderit doktor, miru pafshim. Faleminderit. Tani bëm çim pazari? Se se kishe falas dorën e partia. Jo, jo. A zemar, jepi legë doktor i bëri gjithat punë. Po si, në vend sa legë bën? 500 euro. 500 euro. Po pas ke çikur xhandore ti doktore Kurani? Kam 20 vjet profesionul, ha. Urdhro dhe 500 shkën. U grit çikë po. Po. O, pa luqja ime ti. Po jepi pra edhe qik bakshish dhe tori. Urdro dhe 100 dolar bakshish. Po avash me 100 gram fëmi vajti 600 euro. Imagino kur të vendja 2 kile fëmija. Miru pasim. Miru pasim, të takojmi pra. Kur do vini për sëri, doktor? Në bazë vdekjes do vi këgjente. Miru pasim. Këllim deri. O, sem, pa luqja, miru pasim. Ja, këshu! Më qëtësoj! Ua, dhe gjo! Hëshpër! Unë do të jetë në gjysh, do kërkoj në apel të ullet dënimi fëmijës, mos vinë në muaj të dalë 4 muaj shë fëmija, se ka se po marë gjonë ti s'kam para s'njere, më revesh mora të ojë! Se marë! Qarë do me të plëcoj, he? Ma hajt një fik! Fik? Pa! Po, shë shërë kërkove në gjithë të thjeshtu, ja ta si lullu! Pa, orë fik deti! Tëtëshke në tëtëshke, studesh më më ka plan studesh. Në zëmo! Studesh kjo punë më studesh.